mes Milanos jam. E dini si është gjendja këtu natën, si vriten njerëz, si vjedhje që janë këtu. Dhe bëj. Robi im, të më thonë erdha, do vi, do vi, tha. Sa ishe në Tiranë, tha, do vi, tha, rri e qetë se vi unë. Unë isa unë, e qetë. Thasha se do vi. E erdha këtu, nuk i hapte më mesazhet. Që do be? Kam ngel si qen, kam ngel. Kam ngel si shkërdhat, kam ngel. Në 5 mjesi do jem shpi tani. 5, në 6, nuk e di. Në 6, në 6 do jem shpi. Ta kisha di si isha nis fare, tamam. Tamam. Që bona vetës. Mos të doj as gjaku jot. Jeton Milano e asi gjë si kushton të këtu në Milano jeton. Mla mos si mut. Mos si mut mla. Që të bëj? Taksia donte 250 euro taksia. Thash një orë larg. Një orë larg. E pyta 250. Shia robt. Po, janë 100 kilometra. Më rrisi bësqime këtu tani. Sha po vjen e marokane i zezak me më robt. Me det, s'ka sot as fis, as gjak, as zot, as pereni, nuk ka. Nuk ka sot. Nuk ka, jam vetëm. Po më kërkoj njeri. Hello. Po më kërkoj njeri nder dhe bështi ftyrë. Edhe robi ma i mirë në botë jetë. Për mu s'është njeri për mu. Për mu nuk ka njeri. Pse t'jem unë për tjerët. 20 minuta vje autobusi, zemra kam të një orë e gjysë, a 2 orë rrugëve. Këtu të nejtë. Shife ku jam ullë. Shife. Shife ku jam ullë. Jam Milano, jam. Jam Milano. Jo, me qa hoteli, hoteli bo 100 euro nata, këtu hoteli ma i lirë. Ma mirë për i pres, kam 2 orë të prit autobusin, që do bëj. Taksia do 250 euro, zemra, va se nuk i fal 300 euro taksisun. Ti falun 300 euro, vash. Nuk ka trena, natën nuk ka trena, jetë në Itali. E dini shumë mirë që nuk ka trena. Qifsha robt. Ti kërkosh nder robe, mos ngelsh në dorë kërkujt sot. Sot mos kesh të... Mos ngelesh në dorë kërkujt. Po merret goja nga nervat. Qifsha robt. Qifsha robt. Më len si bythqime. Si bythqime. S'kam as shumë bateri. Tu kam 40%, po më duhet për rrugës. Edhe i tjetri 40%. Po 10 minuta do rri live se do ta fiks, do rri shumë. Se më duhet bateria. S'kam ku ta karikoj telefonin. Po rri si mot. Gjuni na i gjo, zemra kush ka mundësi, haj, tre lule, tre lule, tre lule. Isha është në një të më një maj paktën. Edhe dy, edhe dy, edhe dy, edhe dy, edhe dy, edhe një, edhe një, edhe një. Edhe një. Ku të rrimi Ela, të paguj hotel 100 euro. Ma mirë pres autobusin 2 orë që të bëj. 100 euro. Ma mirë pres autobusin që të bëj. Po fillojnë me hyp më duket. Edhe pas kjo tani. Ja, ku jam, mes rrugës. Si rrotë kurve, ulto në trotuar, si prostitut. Familja sot shif sharo. Me gjithë familja. E kush me po kokën. Familja. Familja asme ma e madhe. Hasme ma e madhe është familja. Ka familja sot. Jo për që robt janë. Jo për që robt janë familja. Familja karet. Qifsha robt. Mas rrugës, qifsha robt, mos i paç nevojën kërkujt. Ndjej natë, unë kam mbralltar botën, s'e kam nevojën kërkujt me ja shtri dorën. Po me që më tha, okej, vi unë, vi unë. Sot nga një, lo faccio online, costa meno. Cosa viene online? Forse 10. E da voi cosa viene? 12 qua. Ja, forse mi 2 euro. Milano Bergamo, che giorno è? 26. Kam makinën në Bergamo një, se me kuptu qa më ka ndodhë, mu nuk e kuptoni. Kam gabu me ardhë, erdha në. Jam nis nga Bergamo, kam lo makinën në Bergamo, kur u ktheva kam marrë Malpensa, kam bo gabim. Kam bo gabim. Kështu që makina ime është në Bergamo. A kuptati qa bot? Se me makinë kam ardhur deri në Bergamo, po unë gabimisht shkova në Malpensa si bythqime. Qifsha robt. Mos ja paç nevojën kërkujt. Qifsha robt mu më pjedh. Gjunin e gjohë njerëz, Allah më pakën. Varikaren, mërzitemi çik ma pak. Qa s'mushet autobusi, ngela këtu? Television. Hmm? Il biglietto te lo mandano via mail? Lo sto facendo sul sito? Sì, sul sito. O via mail o te lo fa scaricare anche dal sito. Për 2 euro, po qa e kanë me këto? Ci devi pure registrare. Non c'era Di Liberto. Mamma mia. Vabbè, mi dai un biglietto così, scusami. Sono 12 che. Sì, devo registrarmi qua, figurati. Mamma mia, manco stessi comprando chissà cosa. Registro che siti, Charlotte, per 2 euro. Prego. Grazie. Kam qenë kurvën. Y car. Questa? Non riesco a chiuderla, riesci mica a chiuderla che è strapiena. Sì, tienila anche sopra. Vediamo, no, non posso chiudere? Yeah. Un casino. Tieni la mano così, perché non ci sono mentre su sedia. Tengo Dammi una su. biglietto, per favore. L'ho messo dentro, dai, l'ho comprato, dai. Sì, devi stare. Ha fatto? Ah, ok, scusa. U ta në çanta nxjerr unë këtë shero. O, zot ma fal, zot ma fal. Kush më mori në telefon WhatsApp, ja shifsha robt. Shpresa mos t'jetë në një nga robët e mi, se s'ma karë për njëri. Sha po ulëm do të. Gjunin e gjo njerë sa jam mes rrugës. Të qëtëm u. Shurrëzova. Shurrëzova. O, sot më kanë mallku Perëndia. Gjunin e gjë grupi patën më hiki mërzitnia. Hajde edhe i lule. Edhe i lule. Edhe i lule grupi forca. Po, haj. Po boll me karse e Milano, boll me karse bocine rotelle. Airbnb do të 20 euro kjo mes Milanos. Fshatarët e mutit. Do lene në për hotele, do le lekët unë, po me të matë. Ha, grupi kush ka mundësi me gjujt në gjo. Kush ka mundësi grupi të paguja, paguj këta biletën. A? Kush ka mundësi të paguj biletën o njerëz? A? Kush ka mundësi gjuni në gjo? Paguj biletën e hotel, atë ndreq. Jam Milano, jam... Që adresë do, në adresë kare. Valbona, kene koqe lekut ja. Po 12 euro, pastaj rruga deri në Parma, vasho lali se kam harxhime. I 50 është harxhime kam unë këto. Po, jam të rrejt, shife, jam të rrejt, jam të rrejt. Jam të rrejt, po rrej, po. Po rrej. Po rrej, shifsha mamin. Bona biletën të Ryanair. Unë bona Milano, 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 njëna ishe Bergamo, tjetra Malpensa. Që janë nonën. Që janë nonën, vë. Keni mundësi me gjujt në gjo dal fare. Se po harxhoj baterinë time. Po harxhoj baterinë, o njerëz se më duhet bateria për rrugës. Është njëri këtu që më ka qefa. A ka njëri ja? Paguan ti, pagu pidhin rëve tu e paguan ti, e ik. Ik qifsha robt. Asnjë s'ka zemër për mu, do me thonë. Do me thonë s'keni zemër për mu. Ja rob. Kush i bo 2 orë me makinë pastaj? 2 orë. Sha s'po më za gjumë rrugës. Hajde kemi ardhysh, kush ka mundësi e kemi ardhysh. Jam mërzit shumë, s'du me fol mo me asnjë, jam vetëm, du të rri si mut. Si mut. Ju në gjo një se jam rrugës, ju lutem mërzit shumë. Më kalo mes rrugës a i zagare. Me trec, me trec, me fije. Aman gjunin e gjo se jam mërzit për zotin e madh. Si më gënjeva e mua e shifsha rob. Tha shyqyr po pajtohem. Qa më hiqme. Erdha Milano, i shkruajta robit tam. Mio cugino che non voglio nominarlo qua. Beh, non parliamo da 3-4 anni, vabbè, però non parlo con nessuno, ma comunque non è che ci siamo insultati quando abbiamo litigato, cioè, ci siamo lasciati ognuno per la propria strada. Thash, vabbè, daj, tanto robi me vitet kalon, harron, edhe i shkruajta ke mundësi me ardhe marrë. E thash, më tha, ok, stai tranquilla, tha, vengo io perché lui vive qua a Milano. Stai tranquilla, vengo io, dhe u qetësova, të çoj unë. Kështu kështu. Edhe isha i qetë, se ai është person që e ma llafi, nuk kupton. Bile s'u habita që se erdhi. Edhe zbres unë Milano, i shkruajta sa zbrita nga avioni, tash i do vi. Ky nuk lexon mesazhet. Marr telefon hiç. 100 mesazhe hiç. Jo mi si harron qa thumi. Unë fola në 10 natës. Harrita në 12 mas 2 orë. Troppo strano, gjëra, troppo strano. Ai është person që nuk harron kështu, i man gjërat përgjithësit. As nuk i hapte mu mesazhet. Marr në telefon, hiç, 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 hiç. S'do me ditë, më gjë e keqe e tje. Më lësh mes rrugës mund një të natës, mos i qiropt. Mos i qiropt. Se ti ishe gjatë ditës, hajt mo. Kam një 2 orë të prit autobusin mes rrugës stacion centrale. Di qa stacioni centrale Milano? Këtu vetëm drogaxhi zezaka. Ishe ushtria, shi që ishin sa ushtar aty. Ushtar ishin mes natës, ushtar. Shiqyr ishin ushtarë, se kush e di, tu më fol mu marokenët. Ciao bella, amore, ti aiuto con la borsa, se kam çantën. Ti aiuto? Qerot. Me që s'po më përdhon unë aty mes rrugës. Qa halli me goca, the po do vish. Qa halli kam e, i dhem kari. Thuj jo, mirë të ndaj me një gjej në një. Mund gjeja në një në TikTok, mund gjeja në një. Ku t'jam? Isha organizu. Invece unë isha qetë se do vinte ai. Ti kuko sa blok ti, qifsharot. Hec rrot kare, do vëmendje ti qifsharot. Gjuni në gjo njerëz paguj rrugën, hajde një njerëz. Tani kam një orë deri në Bergamo, 2 orë deri në Parma, 3 orë rrugë. Jo, jo, faleminderit. Unë tha se s'jarova me atë, folën telefon. Ky paska akoma mllef me mu. Bëj ça doj. Shof live-in tim, s'merr me njeri unë. Tu vonë dyshim fjalët e mia. Pas kam fol unë për Dubain che grande. Che grande, grande super motorqirë, do merru me më këta. Ku, ku, mi nona jem. Pas kam hapun zemrën che grande, unë. No, no, sto bene così, guarda. Sto bene così. S'ka gallat këtu, unë jam tu për punë. Plus që halli, unë e morën telefon Bilës, kur isha për Milano, se isha mërzit, i shkrujta Bilës jam mërzit, më ka ndodhur kjo, kjo. Më tha mu, non sono da solo, tha. Po është do ketë punë të veta. Kur e shoh unë hy, që e ka live. Po ik moj se synë dritare me atë bythqimin. Ik moj. Ik moj, t'ja famun. Bythqimi të hap zorrët, ai ka hap zemrën me mo. Ik me më rahat. No, ma io l'ho chiamato, mi ha detto non sono solo, non mi ha aperto il telefono, ho detto avrai cavoli suoi. Kur e shoh unë hy live. S'du me fol me grua, man bëj që doj. Patën ta thoj. Edhe, jo unë shkruaj komente, as nuk i lexon të pastaj. Nuk i lexon të komentet e mia. Kur ky flet 6 muaj me Klarisën, kur unë Klarisën se shoh dot me sy, se s'du të përmend emrin se i bëhet shefi sa i ngrefët pidhi kur e përmend. Ky flet 6 muaj me atë karën. Puçi puçi, tuçi tuçi, fanno i suoi giochetti insieme. Ky flet, kurse unë mos flas me Emilianon, unë një sot zihem me robt, nesër pajtohem, ç'më intereson. Sot zihem, nesër pajtohem, amen, unë s'do rri vetëm. Unë nuk do rri vetëm. Tu hap barkun të të dy ka frikë me hin Tiranë. Qa frike do kem, do me vra rob vrasin dhe këtu, kush do me vra. Hapin të dy zorrat, shoqëria ime. Ka frika jo, ma che paura, ma che paura, ma perché devo stare sola? Perché invece di divertirmi con i miei amici, no, no, ma infatti, ma perché devo stare sola quando c'è l'opportunità di divertirti con i tuoi amici? Scusami, questo parla con quella là. Ky flet me atë që mi sta sul cavolo a me, ky flet 6 muaj, for ka zorrët ai. Kurse unë mos flas me këtë që ka inat ky, se po bërtas. Unë mos flas. A, ti flet, edhe unë flas me këtë dua unë. Edhe unë flas me këtë dua unë. Do ti me fol? Shkore, me këtë dush. Me këtë dush. Edhe unë flas me këtë dua. Me këtë dua unë flas. Ma shoqet e veta, i shoqëninë e vet ke ka. Basta, jeta ime bëj ça dua dhe unë. Qa kanë hallt e mi, me këtë dil ka kjo në Tiranë, me këtë dal unë. Si si lash unë llogari me këtë dal unë. Ky bën gjërat e veta, unë mos dal unë me Miljanën. Me Miljanën jam sqaru vetën, jam zonë, ja kam thonë që ishe për thonë, ti ke bo tak, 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 tak. Më fal, tha, më fal. Ke drejt, më fal. E thash, okej. E thash, shaf mo. Shaf mo, mos kujto se ja përtoj unë atit. Mos thash jena vllezër e motra pastaj. Ma më i fati, unë thash jena vllezër e motra. Më respektojmi, mi mëgjes, mi mroma. Vllezër e motra s'ka mo, e kam kuptu unë. S'ka vllezër e motra. Se të ri vetëm, unë kanë qef me m'pa vetëm si qene. Vdesin me m'pa vetëm, vdesin, marojnë, po nuk rri vetëm unë, jo. Nuk rri vetëm. Rri me kush meriton me më taku dhe i takoj. Perché mi devo stressare, poi ma... Kam ngel mes rrugës, do mendoj unë qa mendojnë këto për mu, me ke dalë unë. Emiliano do kar, s'do kar, është puna vet. Ti na mes qa do ti, ti do ndonjë superkar ti. Bëjnë qa du njerëzit, qirë me këtë du mu s'ma ha kari. Unë kam jetën time. Nuk më intereson mu se qa bëjnë robët e tjerë, nuk më intereson. Unë shoh pidhin time, bythën time. Ignoranta. Gjuni në gjë grupit paguaj këtë biletën autobusit, hajde. 12 euro bëm, plus deri në Parma 50 mo. Hajde. Kush ka mundësi? Se s'do rri shumë se s'kam bateri. Më duhet bateria për rrugës. Qia rot. S'mund flas me njeri, jo, s'mund pajtohem me njeri. Let me shine kalamajt, let me shine, nuk ka problem. Nuk ka problem. Ka zot për të gjithë. Kush hyn gjynaf me njerëzit? Ka zot. Kush jam unë? Kush jam unë? Do vritem me robë unë? Po jo, me. Hasmëri tërë jetën me robë, hasmëri tërë jetën. Hasmërinë e maj me këtë dua unë. Me njerëz që janë të djallëzu, me njerëz që janë lig në zemër, me njerëz që janë shpirtzi, me njerëz që fusin sherr robt, me njerëz që merr me llafe. Me njerëz që merr me llafe. Emiliano kam nejt me atë një ditë, kena fol telefon, e kështu, kështu, kështu. Emiliano me mu po sillet mirë, nuk përgojo njeri, nuk flet keq. Qa bone, mirë, mirë, si kalove nga ke qenë, nga ke qenë. Është ndryshu, themi, tash ndryshon, ndryshon është për vetën e vetë. Nuk më ka dhonë negativitet, nuk më ka shaj shoqëninë time, nuk më ka shajt mu. Po shef punën e vet, cavoli suoi. Se mos flas. Se mos flas. Kanë inat. Se s'pajtohem me disa tjerë. S'pajtohem unë, ja. S'pajtohem, unë flas me kem do kari im. Me kem do rroçka im do flas. Ta të flasin këta. Këta bëjnë qiqi qiqi puqi puqi. Unë mos flas me njeri unë. Unë mos flas. O do flas, do flas, e ç'ke me te do flas. Mate, lavirën ti, te bote. Unë kam 3-4 orë rrugë. Një orë deri në Bergamo, e 2-3 orë deri në Parma, kur di qa orë dhe arri sot. Qa halli kam unë, qa halli kanë këto? Qia robt. Kam ngel mes rrugës si zagare. Isha vetëm si qeni, kisha nevojë të më thoshte i fjalë të mira, i pak të më qetësonte i çik. Se me këtë do flas, kisha me këtë flisja. Ti ishe fshiti nga TikToku dhe e pyet atë. E i ku është, nuk po e shoh, i thash, ka fshi adresën. Vuole allontanarsi. Isha mërzit se kam ngel rrugës si robqime, ai s'ma hapi telefonin, ho le mie cose, nuk jam vetëm. Okej, thash. Kur e shoh ai hyn live. S'do me fol me mu. Pa bene, mos fol. Mos fol, s'ka problem. Mos fol. Nuk bezdis njeri unë. Na mes du edhe motrën tate i herë, edhe atë motrën tate du, se dhe ajo grua e mirë është. Do për lek, Egla ka 3 javë që s'gjun ke unë, do për lek. A qani Karen, ignorantët e mutit. Zori edhe shumë më një gjithsesi. Se më duhet bateria. Po pata fuqi. Do hym jashtë 5-6 mjesit kur të arrin në shtëpi. 6 edhe në 7 mund të arrin, nuk e di. Tre lule, tre lule. Tani duhet niset autobusi. Tre lule, grupi kush ka mundësi, grupi kush ka mundësi. Bëj lekët autobusit, hajde një. Tre lule, tre lule.